Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Kjo verë ka qenë bombastike sa e përket prurjeve të reja muzikore dhe bashkëpunimeve. Këngët në pak kohë kanë arritur shifra të mëdha klikimesh në YouTube. Temë kjo e diskutuar prej kohësh lidhur me vërtetësinë e tyre. Ka qenë Enca Haxhia që së fundmi në një bisedë me ndjekësit ka thëmbuar hapur kolegët e saj sa e përket miliona klikimeve. Një fan se kishte ngacmuar këngëtaren me pyetjen se pse ajo nuk merrej shumë klikime, sa shifrat e famshme që shënojnë shumë emra nga estrada në YouTube. E duke jo përgjigjur me ironi, Enca thëmboi shumë prej kolegëve të saj, duke thënë se 90% e këngëve që kanë mbi 1 milion klikime janë thuajse jo reale. S'po them që çdo këngë me 1 milion klikime në ditë është falsë, por po them që 90% e tyre janë. Më mirë i hëgjë parat për pushime dhe biznesit të reja si sa për klikime false me kënaqje egon. Numrat e tyre nuk përputhen, shkruaj Enca në përgjigjen e saj.